Miq, përshëndetje, sot jemi në zonën e Kazazit, në një apartament në katin e tretë, me ashensor, i cili do të trajtohet për qera. Apartamenti është i tipologjisë 2+1, dy ballkone dhe një tualet i cili është me dritare. Siç mund ta shikojmë, këtu jemi në pjesën e sallonit bashkë me pjesën e kuzhinës. Salloni vlen të theksojmë se ka dalje në një ballkon mjaft të bollshëm. Tani le të shikojmë dy dhomat e gjumit, e cila njëkohësisht ka dalje përsëri në ballkon. Këtu jemi në dhomën e dytë, që gjithashtu ka dalje në ballkon. Dhe së fundmi shikojmë tualetin, i cili është mjaft i bollshëm dhe me dritare. Atëherë miq, ky apartament do të jepet me qira për një çmim 300.000 lekë. Për të gjithë ju që interesoheni për një variant të tillë, na kontaktoni.